Tick tock, tick tock. What up? It's your boy, Skivi Undercover, Visar Shala, kjo është intervista jem 60 sekundëshe në prive. Çka po mendon në këtë moment? Kur gjë? Kujt ke pas dëshirë me ngja kur ke qenë i vogël? Michael Jacksonit. Çka kishe ndryshu në jetën tënde? Kur gjë? Çka kishe bo po të kishe vetëm 24 orë jetë? Me këcy për aeroplanit me parashut? A ke mendu ndonjëherë për vetëvrasje? Asnjëherë. A ke rrejt në intervista? S'm ka ra rasti. Çfarë muzike je alergjik? Rock. Hera fundi që zemra të ka ndalë së rrahuri, për kënd ka qenë? Kërkën. Cila është gjëja më e mirë që e keni bë për të dashurën? Gjatë çka? Sa vjet i bone tash? 26. Je këngëtari më i mirë në botë? Jo. Çka kishe dashur me thonë për ty në bazë vdekjes tënde? Kom burr i mirë. A beson që një ditë do të bësh kryetar shteti? Nashta. A ke bo kirurgji plastike? Asnjëherë. Në cilin zhanër je i dobt? Në rock. A i meriton krejt çka po të ndodhi në jetë? Gjithmonë. A bën maska për fytyrë? Jo. A ki femër? Jo. A je i dashuruar? Jo.